Përshëndetje gjithve, mirë se keni ardhur në Our School Podcast, në episodin e 4. Kur e nisëm këtë podcast, kishim si synim kryesor të promovonim të rinjtë të talentuar, nxënës të gjimnazit në infrastrukturë, të trajtonim tema të ndryshme interesante, gjithashtu problematika të ndryshme, që kërkojnë zgjidhje konkrete apo ndërgjegjësi. Padyshim, prandaj në këtë episod kemi vendosur që të kemi në vëmendjen tonë tre nxënëse të klasave të 10-ta, të flasim mbi eksperiencën e nisjes së një viti të ri shkollor që kërkon vullnet dhe disiplinë. Dhe që cilësohet si një nga periudhat më të bukura të jetës, të paktën deri tani si maturante mund ta pohoj diçka të tillë. Por çohim çfarë do na thon gocat apo jo. Nga klasa e 10 me ne sonte këtu ndodhen Aleksandra Lala, Erisa Bregasi dhe Samantha Koçi. Mirë se erdhët dhe kënaqësit ju kemi këtu. Mirë se u gjetëm, kënaqësia është dhe jona. Përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht duam t'ju pyesim si ndiheni me që keni bërë një nga ato kalime më të rëndësishme në jetë, në një cikël studime që do t'i prinë në një farë mënyrë të ardhmes suaj. Për mua kalimi nga cikli 9 vjeçares në gjimnaz nuk është shumë lehtë, pasi çdo gjë është e rre, si ambienti i shkollës, mësuesit, gjithashtu dhe nxënësit. Unë doja të thoja që ndihem shumë emocionuar dhe e gatshme për të përballuar sfidat dhe mundësitë që vijnë në këtë cikël studimesh. Do jetë një aventurë e re dhe jam e sigurt se do të më ndihmojë të rris rezultatet e mira. Gjimnazi për mua është një epokë e re që nis pas përfundimit të 9 vjeçares, sepse të presin shumë gjëra të reja. Ndihem më i matur dhe përgjegjës për çdo vendim që më duhet të marr në lidhje me studimet e mia përsa i përket të ardhes time. Përse zgjodhët gjimnazin në infrastrukturë? Gjimnazi në infrastrukturë është një zgjedhje shkëlqyer për shkollën e mesme. Ka një program të pasur akademik, gjithashtu ofron shumë mundësi dhe aktivitete dhe zhvillime personale. Është një shkollë e mirë njohur dhe rekomandohet nga shumë nxënës. Unë zgjodha gjimnazin në infrastrukturë si një alternativë tepër të mirë për studimet e mia, sepse nga ky gjimnaz kanë dar studentë me nota të larta, mësimi bëhet i rregullt, ka një staf mësuesi shumë të mirë dhe të zotët në punën e tyre, që për mua është ndër pikat kryesore. Gjithashtu gjatë vitit shkollor bën edhe shumë aktivitete të ndryshme ku nxënësit arrijnë të tregojnë pasionin dhe aftësitë e tyre. Për sa i përket gjimnazit, mendoj se kanë përzgjedhjen e durë duke zgjedhur gjimnazin në infrastrukturë, pasi ky gjimnaz siguron një mësim të mirë dhe me standarde të larta. Si ndiheni me stafin mësimor dhe me shoqërinë e re që keni krijuar? Me stafin mësimor ndihem më mirë se ç'mund ta mendoja, çdo mësues e lën veprkat se japi maksimumin e tyre që nxënësit të marrin dijet e duhura, ndërsa për sa i përket shoqërive të reja nuk kam krijuar shumë, vazhdoj të mbaj potencën e shoqërisë që kam pasur dhe 9 vjeçare, por për disa ato veta që kam njohur që kur shkolla ka filluar jam ndier mirë. Stafi mësimor është me të vërtetë i mrekullueshëm. Mësuesit bën një shpjegim të mirë dhe kanë marrëdhënie shumë të mira me nxënësit dhe në lidhje me shoqërinë ndihem shumë mirë. Jam shumë e kënaqur me stafin mësimor dhe shoqërinë e re që kam krijuar në gjimnazin e infrastrukturës. Mësuesit janë shumë të përkushtuar dhe të kualifikuar dhe kanë qenë të gatshëm të më ndihmojnë në çdo mënyrë. Gjithashtu kam bërë shumë miq të rinj dhe kemi krijuar një atmosferë të ngrohtë midis nesh. Është një ndjesie mrekullueshme të jesh pjesë e kësaj shoqërie të re. A keni aplikuar për të marrë pjesë në audicionet që do të zhvillohen nga gjimnazi në infrastrukturë? Po. Po. Nisma e audicioneve është një favor i cili e bën shkollën një ambient gjithë përfshirës dhe në këtë audicione dalin në pa talentet e gjithë secilit. Cilat janë pasionet tuaja? Pasioni im është kërcimi, për këtë arsye unë kam marrë pjesë në audicionet e gjimnazit të infrastrukturës, duke qenë se valli popullore më kam pëlqyer gjithnjë. Pasioni i cili më pëlqen më të vërtetë është piktura. Gjatë kohës që piktoj ndihem shumë mirë dhe kjo gjë më ndihmon që të shpreh ndjenjat e mia. Për këtë arsye kam marrë pjesë në audicionet e gjimnazit të infrastrukturës për piktor. Goca, ishte shumë kënaqësi që ishit këtu me ne dhe të ndalit me ne këtë eksperiencë të re. Ju mirëpresim në podcastet e tjera për tema të ndryshme që do diskutojmë. Kënaqësia është e jona. Kështu pra miq, ne ju lëm takimin në episodin e radhës këtu në Our School Podcast.